kajpit. Naltmadhëria e tij Princ Leka II Zogu ka qëndruar për pak kohë në Ferizaj derisa ka udhëtuar sot për në Kumanov, ku do të vizitojë familjet e prekura nga luftimet dyditore atje gjatë muajit të kaluar. Ai tha se po shkon në lagjen e trimave të Kumanovës për t'i dhënë mbështetje morale banorëve, njëkohësisht për t'i treguar se me ta është I gjithë kombi shqiptar. Kam dëshirë për të vizituar Kumanovën për të shprehur ngushëllimet e favespirtore të gjithë familjarëve. Dhe sidomos për të parë si është situata atje. Kam dëshirë për të parë vetë personalisht, të vizitoj familjarët që janë prezent dhe të shprehë interesimin e favespirtore, po edhe për të siguruar shqiptarët e Kumanovës që janë me mbështetjen dhe kanë absolutisht vëmendjen e kombit shqiptar. Naltmadhëria Princ Leka II tha se është tetë e rëndësishme që Maqedonia ta kuptojë se shqiptarët janë faktor stabiliteti e për këtë është qenësore marrëveshja e Ohrit. Ka qenë një situatë shumë e rëndë dhe tregon që kome kemi nevojë të punojmë edhe më shumë për të siguruar që ne shqiptarët jemi faktor stabilitetit në rajon. Ne do të kërkojmë patjetër zbatimin në marrëveshjes të Ohrit. Po e vënë kohësisht të sigurojmë që të bëhet një hetim për ngjarjen nga ndërkombëtarët, të sigurojmë që edhe të gjithë transparencën nga institucionet e Maqedonisë të plotësohet sipas standardit ndërkombëtare. Derisa qëndroi në Ferizaj, Naltmadhëria Princ Leka II gjithashtu u tregua zemërgjer për t'ia plotësuar dëshirën edhe djaloshit Ferizajës me qëndrim në Kanada, të cilin e kontaktoi përmes Skype-it, me që Rilind Dragoshi e ka idhull. Pasi dhe shëndet dhe kismet do të qemi prapë.